Prime shumë se një javë në spitalin infektiv ka pasur një rritje të lehtë të pacientëve të shtruar. Ndërsa para dy javësh ishin të shtruar vetëm 2 pacientë, aktualisht numri i tyre ka shkuar në 8. Mjeku infeksionist Edmond Puca thot se ndikim ka pasur edhe hapja e kufive apo lirimi i masave. Është normale që të jetë një luhatje e tillë për arsye se numri i lëvizshmërisë i personave, domethënë aktualisht është më i rritur në krahasim me një periudhë më parë. Aktualisht ne presim që të vinë një grup shqiptarësh të cilët kanë punuar, emigrantësh, le të themi, të cilët kthehen në Shqipëri, të cilët mund ketë një farë tendence pushtimin e numrit të personave, ndërkohë nga ana tjetër duke qenë se është një sezon plazhi, lëvizshmëria dhe apo ajo që është më problematike është mungesa e maskave si pasojë e vapës është pothuajse inekzistente, kështu që këto besoj janë disa nga faktorët, ose një faktor tjetër mund të jetë edhe njerëzit hezitojnë, le të themi, një pjesë e vogël e personave hezitojnë ta bëjnë vaksinën. Mjeku thot se për shumë ditë nuk paraqitet asnjë rast në urgjencë. Numri i rasteve është i limituar, fatmirësisht. Përgjithsisht kemi një pacient në ditë, ka disa ditë të cilët nuk ka pas pacient të hospitalizuar. Është një situatë e cila duket e qëndrushme, sidoqoftë prapë kërkon të ketë vëmendje si nga aspekti mjekësor ashtu edhe nga popullata e përgjithshme. Personat e vaksinuar, të cilët infektohen dhe kanë nevojë për hospitalizim, trajtohen në Spitalin Shefqet Ndroqi, pasi në shumë raste rezultojnë me tampon negativ.